Tani, vete kemi pranu, si Kosova, si Serbia, që rrugtimi jonë është i ndërlidhën me raportet ndërmjet tyre dy vendeve. Këtë bashkimi Europian ka dhonë, ka pranu si të mirë qënë për shumë se ka ndonë një pajtim e Kosovës, Serbis, në Bruxelles dhe nëhër. Dhe tani, po për Kosovën është problematika tjetër që raporti aktual i Kosovës me bashkimi Europian nuk është i duhur i për faktin e sankcioneve që janë. Dhe kështë me qenë nga një perspektivë, po them, me bashkimit Europian, e pas sens që të ketë, si me thonë, ndarje të kësoj të hisës nga ky fond i rritjes për vendet e Ballkanit Perëndimor, pa kalu pjesën tjetër që të stabilizohet raporti duke u hjek ato masa që janë vendosë Kosovës. Gjithsesi, unë këtë darë punëve të me shoqë si njoftus me gjendjen reale, të drejtë për drejtë, jo pse nuk ka qenë zonja von der Leyen njoftuar për faktin që ajo ka qenë në vizita në Ballkan disa herë, shto pjesën saj që ka një eksperiencë dhe ka një mandat, tani është mandati i saj i dytë, dhe unë dua që të shpresoj se në mandatin e dytë Bashkimi Evropian e ka kuptuar edhe forcën e vet, fuqinë e vet të ndikimit në nivelin global, mos lejet të kemë vendet e Ballkanit Perëndimor që të mbajtë gjallë politikën e saj të jashtme dhe të tregoj një sukses. Ish administrata tani me Bashkimin Evropian nuk është që ka pasur ndonjë sukses me vendet e Ballkanit Perëndimor. Përkundrazi kemi rrymime nga faktor destabilizues në këtë rajon, brenda këtij mandati të Bashkimit Evropian që brenda këtij mandati që kanë pas ish drejtues të Bashkimit Evropian, kemi një fuqizim të roleve destabilizuese në rajon. Mirë, po duhet besoj dhe shpresoj që Bashkimi Evropian do ta ringjallë vetën, do të jap vetë një vizion se si të qaset vendet e bashkimit të Ballkanit Perëndimor dhe paralelisht kësaj që këto vendet e Ballkanit Perëndimor më mos të ngelen të gënyra nga Bashkimi Evropian në rrugtim ose në interesin e tyre për çën pjesë e Bashkimit Evropian. Tek plani rritjes, një prej kushteve që shtetet përfitojnë është që edhe politikat e tyre ekonomike të parafrohen me standardet e Bashkimit Evropian për të përfituar edhe masa të tjera në zhvillimin ekonomik të vendit. Ku është Kosova në këtë drejtim? Po e shohim Serbinë me disa marrëveshje me vendet e BE-s për investime strategjike, si ajo për helium, me Gjermaninë, investime të tjera, blerja e aeroplanëve. Ku është Kosova? Këto janë raporte bilaterale, nuk janë raporte të Serbisë me Bashkimin Evropian si tansi, është raportet e Serbisë me Gjermaninë në çështjen e litiumit, raportet e Serbisë me Francën çështjen e Rafaelve dhe në raportet me Shtetet Bashkuara të Amerikës që ndodhi këto ditë me çështje që prapë po themi